E kishte ndjerë gjithmonë veten ndryshe. Që e vogël, Aulona nuk kishte qenë si vajzat e tjera të lagjes në Durrës. Ndërsa ato luanin me kukulla apo diskutonin për aktorët turq të telenovelave, ajo qëndronte në dhomën e saj duke dëgjuar muzikë reggae, duke parë dokumentar për kulturat afrikane, dhe duke ëndërruar për një jetë jashtë rrethit të zakonshëm që e rrethonte. Ishte e bukur, e gjatë, me flokë gështenjë dhe sy të thellë ngjyrë mjaltë, por kur nuk e kishte përdorur bukurinë për të rënë në sy. Ishte më tepër vajza që mendonte, që ndjente dhe që shite përtej sipërfaqes. Në moshën 22 vjeçare, ajo kishte mbaruar studimet për gjuhë të huaja dhe kishte filluar të punonte si përkthyese online. Interneti ishte dritarja e saj drejt botës, një botë që e ndjente më afër shpirtërisht se sa realitetin që e rrethonte. Ishte pikërisht në një platformë ndërkombëtare ku takoi për herë të parë Jan Baptiste, një burr afrikan nga bregu i Fildisht, 50 vjeç, me një pamje të hijshme dhe një zë që tingëllonte sikur vinte nga një epokë tjetër. Kishte një mënyrë të qetë të folurit, një theks të ngrohtë dhe një buzëqeshje që të bënte të harroje çdo paragjykim. Në fillim, gjithçka nisi si bisedë pune. Ajo e ndihmonte të përkthente disa dokumente për një projekt komunitar në vendin e tij. Por shpejt, komunikimi kaloi përtej formalitetit. Flisnin çdo natë, ndanin mendime për jetën, për dashurinë, për dhimbjen, për shpresën. Jan Baptiste kishte qenë i martuar, por gruaja i kishte vdekur pas një betejë të gjatë me kancerin. Kishte 2 vajza që jetonin në Kanada. Jeta nuk e kishte kursyer, por ai kishte mësuar ta donte edhe kur ajo dhem. Aulona nuk kishte dashuruar ndonjëherë më parë. Jo kështu. Dhe pa e kuptuar, ajo ra në dashuri me këtë burr që ishte sa 2 fishi i saj në moshë, por që e kuptonte më mirë se kushdo tjetër. Kur i tha të ëmës për herë të parë për Jan Baptiste, gjithçka ndodhi si një shpërthim i papritur. Çfarë? Një burr 50 vjeç? Afrikan? Ti je çmendur, moj bi. Bërtiti nëna, duke kapur kokën me duar. Mami, unë e dua. Ai është njeriu që më kupton. Nuk ka rëndësi mosha, ngjyra, prejardhja. Unë ndihem vetja kur jam me të, ai mund të ishte baba yt. Çfarë do thonë njerëzit? Si do dalësh në rrugë me një njeri që nuk të ngjan fare? Turpi s'ka fund, i ati, një burr autoritar, nuk foli gjallë. Vetëm e shikoi në sy dhe tha ftohtë, sa të jesh në këtë shtëpi, këtë marrëzi nuk do ta përmendësh më. Aulona e ndjeu se familja e saj nuk do ta pranonte kurrë këtë lidhje. Por ajo nuk kishte ndërmend të hiqte dorë. Dashuria që ndjente nuk ishte një pëlqim i thjeshtë. As një kapriç orinore. Ishte diçka që e kishte ndryshuar thellësisht, vendosi të udhëtonte në bregun e Fildisht. Ishte hera e parë që dilte nga Shqipëria. Zemra i rrite fort në aeroport, por kur pa Jan Baptiste në derën e daljes, me lule në dorë dhe një buzëqeshje që ja njohu menjëherë, ajo u hodh në përqafimin e tij dhe ndjeu se kishte ardhur aty ku i përkiste. Jetoi 3 muaj me të në një qytet të vogël pranë Abidjanit. Ai e prezantoi me fqinjet, me miqt, me komunitetin. E donin të gjithë për thjeshtësinë e saj, për respektin që tregonte, për mënyrën si mësonte çdo ditë diçka të re nga kultura vendase, në një mëngjes me diell dhe aroma frutash tropikale. Jan Baptiste i propozoi. Ishte një propozim i thjeshtë, me një unaz artizanale dhe fjalë që e quan Aulonën në lodh. Dua të jem me ty, për aq kohë sa jemi në këtë jetë. Nuk kam asgjë tjetër për të ofruar përveç dashurisë sime dhe një streje ku të jesh e lirë, ajo tha po. Pa më dyshje, por Shqipëria nuk ishte gati për këtë histori dashurie. Kur u kthye në atë dhe për të organizuar dokumentet për martesën, përballja me familjen ishte brutale. E pritën me heshtje, pastaj me ulërima. Motra e saj e quajti të sëmur. Vëllai refuzoi t'i fliste. Madje nëna nuk pranoi ta shikonte në sy për një javë të tërë. Ai po të përdor, moj budallaqe. Ai ka jetuar, është rritur në një vend të varfër dhe tani do një vajzë të re për të rifilluar jetën e tij. A nuk e kupton? Nuk është ashtu. Aulona përgjigjej gjithmonë me qetësi. Ju nuk e njihni.
Ai më do për atë që jam, jo për atë që dukem, pas muajsh përpjekjesh, lutjesh, përballjesh të lodhshme dhe netëve me lot, Aulona kuptoi se nuk mund të jetonte më midis dy botëve. E zgjodhi zemrën. U kthye në Afrikë dhe u martua atje. Ceremonia ishte e vogël, por plot ngjyra dhe këngë, me vallet tradicionale dhe një atmosferë që e përthiti me gjithë shpirt. Në fotografitë e dasmës, Aulona dukej më e lumtur se kurrë. E veshur me një fustan të bardhë të thjeshtë, e zbukuruar me ngjyrat e tokës, duke buzëqeshur pranë burrit që e kishte zgjedhur, pavarësisht paragjykimeve, vitet kaluan. Ajo nisi të jepte mësime anglishteje në një shkollë të mesme në lagje. U bë pjesë e komunitetit. I dërgonte mesazhe familjes në Shqipëri, ndonse rrallë merrte përgjigje. Vetëm pas 2 vitesh, kur babai i saj u sëmur rënd, nëna e saj e mori në telefon dhe i kërkoi të vinte në Shqipëri. Ishte një rikthim i vështirë, i ngarkuar emocionalisht. Aulona u ul në krah të babait, i mbajti dorën dhe ai i tha me zë të dobët, nëse ai të bën të lumtur. Ndoshta kemi qenë ne që kemi gabuar. I falën njëri tjetrin në heshtje, kur u kthye në Afrikë, solli me vete një pjesë të Shqipërisë. Gatonte ushqime shqiptare për Jeanin, i mësonte shqip fjalë të thjeshta, i tregonte për fshatrat, për detin, për malin. Në vitin e 5 të martesës, ajo solli në jetë një vajzë. E quajti Ilira. Me lëkurë të errët si babai dhe sy të ngjashëm me të Aulonës. Një vajzë që përfaqësonte bashkimin e dy botëve, dy kulturave, dy dashurive. Familja shqiptare, me kohë, e pranoi vajzën. Në fillim me ngurim, por pastaj me dashuri. Në veçanti gjyshja, e cila e kuptoi se dashuria nuk njeh kufi, ngjyrë apo moshë, Aulona shkroi një ditar për jetën e saj, që më vonë u kthye në një libër. Libri u quajt Ngjyrat e dashurisë. U përhap gjerësisht në rrjetet sociale dhe u pëlqye shumë nga të rinjt shqiptar që kërkonin lirinë për të dashuruar pa frikë. Sot, Aulona është 33 vjeçe. Jeton ende në Abidjan me Jan Baptiste dhe Ilirën. Ndonjëherë i mungon Shqipëria. Por ajo e di se vendi i saj nuk është më vetëm një copë toke, por çdo vend ku ka njerëz që e duan për atë që është. Në fund, jeta e saj ishte prova se dashuria nuk kërkon leje nga askush. Ajo vjen, të godet si rrufe dhe nëse je me fat, të mbetet brenda si dritë që s'shuhet kurrë. Dhe ajo, një vajzë shqiptare që u martua me një burr afrikan 2 fish më të madh në moshë, ishte shembulli më i gjallë se dashuria e vërtet nuk njeh as moshë, as ngjyrë, as kufi.